Qindra banor në të paktën 5 fshatra të bashkisë së Selenicës, si Vllahina, Gërneci, Mallkeqi dhe Amonica, ende nuk dinë se si është të udhëtosh në një rrugë të shtruar me asfalt. Për herë të fundit, këta banor kanë parë që të mirëmbahen rrugët që në kohën e munizmit, kur hidhej rër bituminoze. Ndërsa në këto 33 vite demokraci, fjala investim në infrastruktur është padëgjuar, përveç se në premtimet e deputetëve dhe kandidatëve për pushtetin lokal. Mos gaboj aty tek 37 vjeta, 40 vjet fix. Pa asnjë lloj investimi. Këtu traktori me zinxhir nuk kalon dot më, jo mjetet që qarkullojnë në këtë zonë, në këtë rrugë, në këtë është problematike. Është vështirë i madh që të futesh këtej. Është shumë vështirë. Disa nga banorët vijojnë ende të përdorin kafshët e punës për të lëvizur nga fshatrat e tyre drejt qytetit. Po ja shikohet e nëqe. Mjeti këtu e shikoni vetë, qarë situate është, ose bëni më lartë, nuk kalon do të me këmë e jo, po fare që nuk shtyhet. Banor me kafshë. Edhe pse nuk kanë më shpresë se dikush do të investojë në rrugët e zonës, kjo edhe për shkak të shpopullimit, ato që kanë kaluar gjithë jetën në fshatë, apelojnë sërish për pushtetarët. Të shikojnë e njëra nëse shteti me ne mbajat, të kenë mëndje, mos shikojnë gjepet e tyre. Shikojnë e njëra ne fukarejnë.